Jo më pak se dënim për jetë për pronarët. Jorida Tabaku e Partisë Demokratike reagoj kështu kundër projekt ligjit të qeverisë për pronat dhe tha se opozita nuk do të alejoj miratimin e ti në kuvend. Si pasaj, Kryeministri vendos që toka të kompensot me vlerën e vitit 1976, kur kushtetuta komuniste ishte të zojtë gjitha pronat. Në qovë se një si përfaqe, themi 2.000 m2, që ka që një vijës verë në vitin 76, e sot gjëndet brënda vijës verë dhe ka një vlerë më të lartë, do të kompensohet si kur tjetë jashtë vijës verë, pra si pas kufinve të vitit një mjenën Zonja Tabaku tha se në mënyrë antikushtetuese dhe kundër parimeve këtë konventave ndërkomtare, ligjit do të preke dhe ata pronar që kanë marta shmë një si përfaqe toke, ndërsa përcaktohet vlerësimi pronës si pas zërit kadastral në momentin e shpronsimit. Pra në qofë se një pronar, themi është shpronsuar për 10.000 meter tokë bujësore në rrugën komuna Parisën Tiran, do të vlerësohet si tokë bujësore në zonën kadastrale që ka tokë bujësore më të afert që në këtë rast është vaqari, ku vlera është afer 2 ose 3 euro për meter katëror. Si pas po këti neni, prona shvlerësohet, duke në zjerë jashtë zonave të qëndrës, prona që ndoshta sot tashmë janë kompensuar dhe pronaret e lishëm do të duhet që t'i kthejnë bugjetit të shtetit kompensimin e përfituar. Ajo që fari blokon përfundimisht pronarët është pa mundësia për të marrë drejtësi në gjukatë si pas partijës demokratike. Ligi përcakton se qmime e tokës i vendos shteti dhe se këto qmime nuk mund të kundërshtohen në gjukatë. Në dy vite, si pas demokratve janë shënuar hapan brapa në këthimin dhe kompensimin e pronave, kur u hoqë nga fondi kompensimit fizik a i tokës bujësore dhe ullë me 30% bugjeti për kompensimin, Zonat bregdetare, gjithashtu si pasjorida tabakut, trajtojnë si kooperativa nga agencia. Për gjatë këtyre dy viteve, ajo nuk ka kompensuar as një meter tokë pronarve që u premtoj gjatë kompensimit, se nuk do të njëhtë as letrat e vitit 1990. Ky liqë që kam paraqitur tash më së fundmi, i dënon për jetë për nartë tokës. Partia Demokratike nuk ja doli të zgjithë në të në 8 vitet e qeverisës e saj që është jene pronave. Tanje në opozit, Ajo thot se Ligji Ramos është ma antipronari i miratuar ndë një her, dhe se do të bëjë gjithë shkatë mund për ta quar bete e në pronarve deri në fund.